mirë kthyer në studio dhe tani do të lidhemi përmjet Skype-it me një këngëtar që në fakt ka një sukses sidomos në Holland. Ai është Jon Tarifa, I cili para disa ditësh ka nxjerr dhe këngën e tij më të fundit. Jon Tarifa është me ne në Skype. Përshëndetje. Shëndetje, si jeni? Jon, mirëse erdhe përsëri. Kemi folur bashkë në kohë karantine, kur ti xhirove klipin në ato kushte të jashtëzakonshme, apo jo? Po, po, u bë disa kohë, uroj të jeni sa më mirë. Si ju edhe të gjithë ata që po na ndjekin. Ka qenë një periudhë shumë e vështirë kjo për të gjithë ne, mirëpo besoj se dhe shpresoj se do ja kalojmë së shpejti. Jon, unë të komplimentoj për këngën e fundit, Don't Think About Tomorrow, mos mendo për të nesërmen. Mbase e ke bërë duke marrë parasysh edhe situatën këtë kohë të vitit të fundit, pasi nuk duhet të mendojmë të nesërmen, po të tashmen, apo jo? Po, keni të drejtë. Në fakt, këtë vit ne do shkonim do lëvizim të shkonim në Bali të Indonezis. Unë bashkëshortja dhe vajza jonë, që mbush 2 vjeç. Mirë po, të gjitha planet në operation prej kësaj pandemisë dhe tani kjo kënga u frymzua nga kjo situatë që do më thëmë mos me ndoset për të nesëmen se nuk e dije se që pa të ndoti. E vetë me gjë që ke në dorë është e sot mja, pra më ndohet të bërë gjithë shka sot, ata, ma e se ke mundësi. Edhe kjo që pak ka shumë edhe frymzim, inspiracion i këngës. E kuptoj. Tani, unë e di që në shtëpi jeni një shtëpi vajzash përveç teje. Nuk e di si, a të ndihmojnë këto vajzat të tua të frymëzosh për këngët që bën Jon, sepse ke pasur edhe mundësi të njohësh më shumë bashkëshortën që je shprehur gjatë karantinës sidomos. Po, keni shumë të drejtë. Sigurisht që përveç faktit që unë jam shumë krenar dhe domethënë ndjej vetëm me shumë fat që jam që kam këtë bashkëshortë, po edhe këtë vajzë kaq të mrekullueshme. Ditë për ditë unë arrita një akoma më shumë edhe vajzën, sepse më përpara largohesha, kisha shumë angazhime, aktivitete, zgjohesha herët, kur kthehesha unë pastaj në shtëpi, ajo ishte gati për të fjetë gjumë, kurse këto 6-7 muajt e fundit kanë qenë shumë mirë për ne, se unë kam qenë tërë kohës me të, edhe e kam parë nga afër se si po zhvillohet, si po rritet. Edhe këtë kam pas shumë dëshirë, edhe në Balin të Indonezisë me këtë do merresha, kështu që kam qenë me fat të them drejtën. Tani sa vjeç është vajza? Ajo mbush 2 vjeç tani në janar. Okej, dhe si e mbani të angazhuar në këtë kohë? Nuk e di si është situata aktualisht në Holland. Ka qenë më e lirë, tani jam bërë pak më strikt deri në mes të janarit. Jam mbyllur, domethënë jemi në lockdown, gjithë lokalet, shkollat, kafenet, restorantet, palestrat, gjithçka është mbyllur. Edhe vetëm mënyrë për të bërë diçka edhe për të është të shkojmë të luajmë, për shembull, dalim jashtë, të shkojmë në për vende ku ka dhe lodra për të ose pse diga këtu te obori i shtëpisë, me çfarë janë kalamajt e lagjes, domethënë kemi me çfarë merret ajo. Jon, ti ndërkohë ne dim që ke edhe një profesion tjetër, merresh me marketing, pasi muzika është, nuk e di, është profesioni yt i parë apo i dytë, si mund ta konsideroj muzikën? Tani unë në shkollën e lartë për marketing komunikime kam bërë. Po. Edhe kam 10 vjet, gati mbush 10 vjet që punoj në një organizatë këtu në Hag, të Hollandës, internacionale, edhe aty jam pra marketing communication coordinator. Edhe muzikën e kam, jo, nuk e kam kështu si plan B. Thjesht është i bëj të dyja në njëjtën kohë. Domethënë me muzikë kam gati 20 vjet që merrem. Para se ta filloja këtë punë edhe ku isha akoma në shkollë, edhe vazhdoj shkoj në studio javë për javë. Jam duke mbaruar projektin e radhës, edhe them se vitin që vjen do bëj edhe një album, do lançoj një album të ri. Flasim pak për klipin e fundit, duket të një produkt i arrirë ose një produkt që është bërë në kohë karantine, pra do të pyes për sëri të njëjtën pyetje që të kam bërë dhe atëherë, si e ke realizuar, se kushtet nuk janë të favorshme, Jon? Tok, ne vajtëm në Sardinjë të Italisë në shtator, po? Para 3 muajsh, edhe se nuk ishim shumë mundësi ku të shkonim vend tjera, se ishin të gjitha zona që nuk këshilloheshin, domethënë të shkojnë nga Holanda. Edhe Sardinia e Italisë, që i vendi një nga fundet e vetmja, ajo dhe Korfuzi në Greqi që mund të shkoje, domethënë me pushime. Edhe ne vajtëm pastaj 4 ditë, ishin 2 çifte, unë bashkëshortja ime, producenti edhe bashkëshortja e tij, që vajtëm ne të katërt në Sardinë, edhe gjithë
gjithë videoklipi, domethënë gjithë si ta them, ideja për klipin ishte të ishte një aventurë, dy çifte, të merrim një makinë me qira dhe të udhtonin nëpër plazhet e Italisë, të Sardenjës, edhe kështu kemi realizuar edhe klipin, gjithë xhirimet kështu u bën. Ishte një projekt që nuk ishte shumë kosto, sepse e bëm ne të katër, domethënë, si xhirimet dhe montazhin e klipit. Pra, ishte një mrekulli se ishte një fazë, një periudhë që s'kishte shumë lëvizje, nuk kishte shumë turist. Edhe në ngjajti sikur ishim ne të vetmit aty, turistët e vetëm në Sardinjë. Ishte shumë një aventurë shumë e këndshme. Jon, a është vështirë se u bëre shumë vite në Holland? A është vështirë të deportosh në audiencën holandeze? Është shumë e vështirë, bile është akoma më vështirë këto kohë të fundit se çka qenë më përpara, sepse tani në Holland ka filluar të pëlqejë shumë muzika në gjuhën holandeze, pra në Dutch. Edhe unë muzikën e bëj gjithmonë në gjuhën anglishte, edhe kjo më jep pak vështirësi. Mirë po prap, muzika ime luhet në radio në Holland, edhe prap pëlqejë, por them se për të qartë tamam tregun holandez, do ishte mirë të t'i futesh e muzikës në gjuhën holandeze. E kuptoj. Nuk e di, është një shprehje që thuhet guri i rënë në vend të vet, po ti nuk e di sa je partizan i kësaj shprehje, sepse ti je prezent në muzikën shqiptare, po nga Holanda. Po, ashtu më ka qelluar rasti, nuk është se ashtu e kam qelluar unë vet. Edhe unë gjithmonë kur vinë në Shqipëri, kam shumë dëshirë ta promovoj dhe muzikën time andej, sepse aty ku jeni ju, sepse në fund fundit unë muzikën për njerëzit e mi e bëj për Shqipërinë, edhe jam shumë mirënjohës për faktin që muzika ime mbështetet në Shqipëri edhe pëlqejë dhe dëgjohet nga shqiptarët. Besoj e bën shpesh paralelizmi në audiencës shqiptarë dhe holandeze. Tani, si e krahason ti? Holandezët janë pak më të ftohtë, si njerëz. Ma mori mendja, prisja të thotë kundërt. Jo, janë pak më ftohtë, kështu që shqiptarët, jo vetëm shqiptarët, po them se gjithë shtetet e Ballkanit mund të jenë më të ngrohtë si njerëz. Si kulturë jemi pak më, domethënë, dallohet edhe që nga festat me familjen, për shembull. Unë jam rritur në një familje që familja është gjithçka, është numër një. Kështu këtu në Holland është pak më ndryshe. Për shumë të shkosh për vizitë të mamaja, do të marrë një telefon, të pyesësh, ja, po si e në shpi të martën, mund të do të norën, një qërës e gjithë, kërse në Shqipëri nuk ndodhin këto. Është dera hapër të kohës, edhe kjo, këto e kam vërë edhe në muzikë, në mbështetjen e muzikës. Kur ka qenë e fundit që ke qenë në Shqipëri? Para karantinës? Satori, edhe në Shqipëri. Në pas Sardinës edhe në Shqipëri, për një hapë. Nuk ndeta shumë sa për të vizituar familjen, sepse marrë shumë hapë. Të merë madhi besoj për familjarët të tu, ëh? Ditë për ditë. Edhe ne flasim ditë për ditë në WhatsApp, me video, edhe jemi, dhe më thënë, në kontakt gjatë tërë kohës. Shpresoj që tani nuk bëdo të për Krishtlindje, për vitri, për shpresoj që nga janari të idhem prapë bashkë me vajzën. Shpresojmë të gjithë në fakt që nga janari të ndryshojë pak situata. Jon, nuk e di, a kemi ndonjë këngë tjetër në plan? Doli kjo këngë, po më vonë presim diçka tjetër? Po tjetër, unë sa po këtë javë në kaluar në fakt, kjo javë sa po filloj. Javë në kaluar, unë sa po mbarova një videoklip, gjirimit e videoklipit të radhës, që quhet Slow Down. Është këngë pak ma e letë si sa kjo që sa po lanqua. Edhe temë se dhe kjo në janari shkurti do të lanqohet, bashkë pushimeve, se të gjithë do marrin pak pushime tani. Edhe pas asaj kam albumin që po mundohen të mbaroj. Se kam minqizuar një album gjatë saj periudet e koronës, edhe me zi presa të lanqohet. Edhe ne me zi presim se kemi nevoj për albume nga artistë të mirëfillë si puna jote. Jon, unë të falenderoj shumë, suksese në çdo plan dhe projekt që do të bësh në muzikë dhe të presim në Shqipëri. Shumë faleminderit dhe gjithë mirë. Gjithë të mirë, faleminderit, mirë pafshim. Të dashur miq, në ndoshje misterisht nëse, kaloni bukur, mirë pafshim. Dhe për mos të humbur asnjë emision nga Vizioni i pasdites, ju ftoj të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vizion Plus duke bërë subscribe këtu.